Këtë vit shkollor, asnjë klas nuk duhet të ketë më shumë se 20 nxënës. Me këtë kërkesë të prerë, kryeministri Edi Rama ju drejtua drejtuesve të zyrave arsimore në vend, gjatë një takimi online, ndërsa tha se në çdo shkollë do të ketë një person të dedikuar nga sistemi shëndetësor. Shtohen në këtë vit detergjentët, dorezat, maskat, dezinfektantët me bazë klori dhe alkool, termometrat e tjerë. Do të ketë edhe një person të dedikuar nga sistemi i shëndetit publik. Rama njoftoi se më 14 shtator 1097 shkolla do të zhvillojnë mësim vetëm me një turn, 479 shkolla me dy turne, ndërsa 183 shkolla do të veprojnë me 3 nën turne. Për shkollat me numër të madh nxënësit, patjetër që mësimi do zhvillohet me turne dhe orë 30 minutash mësimi, për shkollat që do zhvillojnë mësim të kombinuar. Klasat do zhvillojnë javën e parë në mjedisat e shkollës, javën e dytë online. Dhe nxënësit sipas këtij skenari do të vlerësohen vetëm për mësimin në shkollë. Ndërkohë, antarja e kryesisë së Partisë Demokratike Albana Vokshi gjatë një interviste për Euronews Tonight akuzoi qeverinë dhe Ministrinë e Arsimit se nuk ka siguruar kushtet e nevojshme për fillimin e shkollës. Vokshi deklaroi se në shkollat e dëmtuara nga tërmeti mungojnë tualetet dhe mjetet dezinfektuese për të garantuar një higjienë të domosdoshme. Shihni shkollat e Manza, shkollat e Ishme, shkollat e rrethinave për rreth Durrësit, po edhe të vetë Durrësit. Dhe të shihni situatën se si është atje. Dyert e shkollave nuk ishin hapur. Antarja e kryesisë u shpreh gjithashtu kundër mësimit online, pasi sipas saj një pjesë e mirë e popullsisë nuk i ka kushtet minimale për të ndjekur këtë formë mësimi. Personalisht, si prind, mendoj që mësimi online duhet lënë si zgjedhje e fundit. Nuk bëhet mësimi online. E kam provuar vetëm me të dy vajzat e mia. Dhe mund të them që kam e 10 mira fëmijë në Shqipëri të cilët nuk kanë marrë mësimi online. Mira fëmijë të cilët kanë qenë në përtenda prej tërmetit, shkatrimit të banesave të tyre nga tërmeti, që nuk kanë mundur të marrin mësimi online sepse s'ka pasur as internet, as celular, as tableta, nuk janë mbështetur nga qeveria dhe këto dhe sot nuk po bëjmë mësim.